Agjentët e Byrosë Kombëtare të Hetimit, BKH, kanë zhvilluar fundjavën e kaluar kontrolle në zyrën dhe banesën e drejtorit të OSHEE, Enea Karakaçi, duke sekuestruar celular, kompjuter, dokumente, pajisje elektronike dhe shënime personale që i shërbejnë hetimit penal. Operacioni u krye në kuadër të një dosjeje që përfshin korrupsion, pabarazi në tender, fshehje të të ardhurave nga shitja e energjisë dhe shpërdorim detyre, të kryera në bashkëpunim gjatë 3 viteve të fundit në krye të OSHEE-s. Sipas burimeve nga strukturat hetimore, një prej çështjeve kryesore ku po hetohet Enea Karakaçi lidhet me menaxhimin e borxheve që konsumatorët familjarë dhe bizneset i kanë OSHEE-s. Sipas rregullores dhe vendimit të qeverisë, mbledhja e borxheve duhet të kryhet nga vetë OSHEE përmes procedurave ligjore, duke përfshirë ndërprerjen e energjisë dhe sekuestron e pasurive në rast mosshlyerjeje, por në kundërshtim me çdo ligj dhe praktikë të mëparshme. Drejtori Karakaçi ia ka deleguar mbledhjen e borxheve për një periudhë 10 vjeçare, ish drejtorit të OSHEE Ardian Çela, aktualisht nën hetim nga SPAK për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Çela ka ngritur një grup privat agjentësh që operon derë më derë me mbështetjen e policisë lokale, duke ushtruar presion ndaj qytetarëve dhe bizneseve për pagesa të menjëhershme, shpesh për kërcënime për gjoba apo kallëzime penale. Ky grup nuk është kompani e licencuar, nuk ka fituar asnjë ankand dhe nuk ka kontratë të regjistruar në OSHEE. Veprimi i tyre bazohet vetëm në autorizime të paligjshme, të lëshuara personalisht nga drejtori Enea Karakaçi në marrëveshje me ish drejtorin Çela. Sipas kallëzimeve në SPAK, për çdo shumë të mbledhur, grupi përfiton një përqindje sekrete të parave, ndërsa vlera e vërtetë e borxheve dhe pagesave mbetet e fshehur nga dokumentet zyrtare. Burime nga OSHEE e përshkruajnë skemën si një kopje të modelit famkeq Cez Dia të Ilir Metës dhe Kastriot Ismailajt, një sistem klientelist ku borxhet ndaj shtetit shndërrohen në biznes privat përmes grupeve që mbledhin parat në emrin e kompanisë publike. Edhe ish drejtori OSHEE Ardian Çela është nën hetim nga SPAK për korrupsion në tendera, zhdukje të të ardhurave nga shitja e energjisë dhe favorizim biznesesh që vjedhin energjinë përmes linjave ilegale dhe faturimeve fiktive. Më 31 tetor 2024, ai u thirr në SPAK për t'u marrë në pyetje, por pas nisjes së hetimit, është larguar nga Shqipëria dhe aktualisht jeton në Rabat të Marokut, ku sipas burimeve vazhdon të komandojë në distancë biznesin e paligjshëm të mbledhjes së borxheve të OSHEE-s. Pas kallëzimeve dhe provave të siguruara, BKH ka nisur hetimin ndaj drejtorit Karakaçi, i cili akuzohet për shpërdorim detyre dhe korrupsion aktiv, ndërsa priten zhvillime të reja pas analizës së materialeve të sekuestruara gjatë kontrollit. Hetimi pritet të zgjerohet edhe ndaj personave të tjerë brenda OSHEE-s, që dyshohet se kanë mbuluar këtë skemë për 2 vite radhazi.